Шумчу, да пастай до мэрши ухту përpare. Ato, po pisa, pas të fami mikrofon, se s'është një problem. Por, tani, besoj propozimet u bën nga të gjithë, paka shumë se qëra ne kërpoj. Jo, jo, më bërë propozimet, sepse, si fillim, ne kemi zero kompromis me këtë me qënë se nuk është as vendim, as propozim. Por ne vinë tu dhe flasim me grupin interes, të cilë kemi ne, pra i bie që këtë grupin interesit, para pak ditësh, dhe në një deklarat kërke zyrtare, ku kërkojnë një draft, dhe paralajmërën për masat të mëtejshme, edhe me firma të përfaqësuesve të grupeve, është quar zyrtarisht të zoti rektor, të ministrat dhe të dekanatit. Po, po për të ishte marrë kjo kërkes, sot nuk të mbahim vendje me vitit nga i pari të i treti, por me të gjithë pa përjashtim. Dhe, dhe kërkesa dhe të imeli që u dërgua, ishte mbledhja është me rektorin, nërko sot kemi edhe, edhe të ndërruarat ministre. Shumë faleminderit për prezenca, sepse këtë kërkonim dhe ne. Sot, ne thjesht duam të tregojmë që propozimet tona qëndrojnë në përmirësim kushtesh. Kushte që besoj thonë të gjithë në radhë, unë do i ri përsëris. Unë ndërtua spital i ri, shumë mirë, pa rezultate. Jo. Tani deri tani në firmosje kontratash, absolutisht jo. Ne nuk pranojmë të vendosemi para asnjë kushti, asnjë hedhje firme. Unë nuk pranoj asnjë rritje tarife, kur rroga minimale këtu 250. Unë jam studente, 300, ok, që kam ngritur, pa prinsi ka unë për vetë si studente në punë që kam bërë deri më sot, aq kam marrë, dhe e knashur ma gjesë si studente dhe që rënë që pagojmë mbi 450 euro, se ditëm dhe tani. Vazhdo. Besoj këti vënë e që sot në këtë mbledhje jam të gjithë studentët, dhe jam të gjithë pizërit, dhe nuk ka kundërshtime. Pra, për deri sa, propozimi më këtë, për deri sa, këtë fjalimi juaj, këtë bashkëbisedim, këtë debat, si ta quajmë të, nuk që nga asë propozim, nuk paska asë një draft, nuk që nga asë një vendim, atëherë ne e kundërshtojmë dhe diskutimi mbyllet, ne vazhdojmë shumë bukur në shtator, tetor mësimin dhe presim përmirësim të kushteve, qoftë studimit, qoftë të punës, rritjes së pagave, përmirësimin e praktikave, përmirësimin e literaturës dhe po ashtu të studentëve që do diplomohen të jetën mundësi. Bravo.